Tuma e Kamenicës është një nga objektet më të vizituara nga të huajt. Por këtë verë, pandemia bëri që vendi historik vetëm pak kilometra larg Korçës të qëndrojë në heshtje. Vizitorët vendas janë të pak, ndërkohë që varret e lashta që flasin shumë për ritet dhe jetesën e paraardhësve tanë janë lënë në harresë. Banorët pranësitit historik, i veçantë për vlerat e tij, e shikojnë vetëm si rrugë kalimi apo kullote për bagëtitë e tyre. Prej viteve banorët, komuniteti lokal, të cilët janë banorë në afërsitë të zonës, përdorin tumën e Kamenicës tepër për të kaluar bagëtitë e tyre, pra tregon një lloj papërgjeshmërie shumë të madhe. Pra në vitin 2020 ende kemi probleme të tilla dhe do të bëj një thirrje që komuniteti lokal është përfituesi kryesor i gjithë këtyre aseteve, pra janë ata të parë të cilët nga turizmi këtu, nga impakti i madh i turizmit, janë përfituesit kryesor. Kjo sjellje e papërgjeshme njerëzve të zonës ka sjellë edhe dëmtime në sitin arkeologjik. Konsistonin në gjithë riformulimin e gardit rrethues, i cili ishte shëmbur nga pikërisht nga kalimi i baktive, ishte shëmbur gjithashtu dhe një pergol e cila shërben për qëndrimin e turistëve dhe vizitorëve të shumtë në tumë përgjatë stinës të verës. Synimi është që kjo ndryrje restauruese dhe themi rehabilituese të jap vlerat e duhura tumës për t'i prezantuar si duhet të vlera ndaj turistëve dhe vizitorëve të shumtë të cilët kanë pasur në vitet e kaluara. Në këtë monument ndodhen 400 varre dhe më shumë se 3500 objekte të lashta, një pjesë të cilave të ekspozuara në muzeun që ndodhet brenda saj. Ato i përkasin periudhës së broncit të vonë dhe përfaqësojnë monumentin mërtor më të madh të llojit të vet të zbuluar në Shqipëri.